Në orën 10 të ditës së martë është sulmuar vetura e një zyrtari të lartë të policisë së Uleksit në lagjën Bregu i Diellit në Prishtinë, por nga ky sulm nuk ka pasur të lënduar, ndërsa policia e Kosovës dhe hetuesit e Uleksit janë duke i zhvilluar hetimet. Rasti është konfirmuar nga zëdhënës i misionit e Uleks Blerim Krasniqi. Ai ka thënë se supozohet se ka qenë i qëllimshëm, ndërsa ka shtuar se nuk ka qenë sulm me armë zjarri. Po sot në mëngjes është sulmuar një veturë në lëvizje e Uleksit. Ka qenë duke vozitur nga një zyrtar i lartë i policisë e Uleksit. Ende nuk dihet se me çka është sulmuar, por ajo që supozohet është se ka qenë sulm i qëllimshëm, do thotë shancat janë shumë të vogla që ka qenë sulm me armë zjarri, sepse ka shumë lehtë ka mund të qenë të jetë sulmuar edhe me gurë. Menerën është dalë policia e Kosovës bashkë me hetuesit e Uleksit dhe hetimet janë duke vazhduar. Lidhur me rastin, ende nuk ka asnjë të arrestuar, ndërsa hetimet po vazhdojnë. Krasniqi ka theksuar se zyrtari e Uleksit nuk ka pësuar lëndime dhe është kthyer në vendin e punës.